Ngjitjen e ka të vështirë, por kjo është rruga e vetme e cila e dërgon në shtëpi. Kjo udhë prej dhejot në fshatin Medves të Lipianit që lidh 15 shtëpi bëhet edhe më vështirë e kalueshme kur bie shi. Ne së mund të me pas, na duhet me ka mrek e me qit në rrugë kresuar atje, i ka mas pak i ka 200 metra largë i ka, duhet mira në për këjshia. Fëmijëve të këtoshëm si pasojë saj, problem po del edhe me vajtje ardhjen në shkollë. Po vje dimni fëmijën për shkollë, s'po mujmë i qu, po duhet mi nal. Këtë thonë se disa herë shkua në komunë, por që askush nuk i gjeti zgjidhje. Këtë rrugisa t'i kanë shtru një familje në kuftë, jav ka që bagjen, jav ka nëshë rrugën. Neve na 18 familje, na qëtu, na asë rruga s'ko qënë të shkemë. E po del se në këtë rrugë është e pamundur të investohet pasi ajo nuk është në pronësi komunale. Me gjitha të qeverisja lokale thot se ka gjetur një zgjidhje alternative për këta banor. Ne si komun nuk mund me shtru rrugë aty. Ajo është rrugë dytësore. Ne si komun jemi ka e bojmen asfaltimin e rrugës kryesore, ku do të kanë qasit të gjithë. Si pas qërimit, këtu bëjmë përjashtim tri familje që jetojnë në prona publike e për të cilat po mundohen të gjejnë një dalje tjetër.